Kur kam hyn Big Brother, kena pas një formular me plotsu, me disa pytje. Nërto, ka qenë edhe pytja kërësore, qëfar do i kërkosh vëllajt malë gjatë gjithë të rukëtimit? E unë i thash, du një video call me Dirame. Nga brënda. E ketë shkru nga lësa, se e kam firmo zërë. Dhe i thë, u fuqa në më tërfimi, i thosha, do e bëjmë atë video call me Dirame, i thosha. E merdi mu fjare, po e thash, larë qoftë, jo, nuk du të nga trojnë fare me Big Brother, du të di fare ku është këj person, se unë të maja men me tjetër komplet nga koha e... Nga koha e pike e daljes në skenë. Po gja e bukur dhe ishte. Elegant. Gja e bukur dhe ishte. Elegant. I gjatë, elegant. Ta shizi kur ke hy pak në ujë, mu duke. Me flokët e zeza ishe. Apo jo, originali këtë zeza. Kështaj. Po pra. Kështaj. Me zemë në televizor që i fshamë. Po, unë herën e fundi që të pash para se me hi nuk ishe ka që i bortë. Jo, po leme unë... Po të në shënë në rupi. Unë kam marru punë me ngjyrën e flokëve, po... Ke marru, po ja, ha, shi për je. Ti vazhdonë tenton të tregosh i ke flokë duke i bo me bojna, po... Ma këshin thonë këtë gjë që ka thona i që du një video kërkollë, po thash mos, edhe unë të futëm aty